Demokratët e Kurbinit janë angazhuar për bllokimin e procesit zgjedhor të 30 qershorit në zbatim të dekretit të presidentit Ilir Meta. Krevi i degës së Partisë Demokratike në Kurbin, Behar Haxhiu, ka ftuar të gjithë qytetarët pa dallime politike që t'i bashkojnë aleancës së qytetarëve për mbrojtjen e demokracisë në Kurbin. Ky proces zgjedhor është antiligjor dhe në mënyrën më kategorike nuk do të lejohet të shkelet kushtetuta e këtij vendi apo presidenti i këtij vendi. Është një nga proceset me antiligjor dhe me antikomtar që kanë ndodhur ndonjëherë në historinë e Shqipërisë. Pra ne na del për detyrë si qytetarë të Kurbinit të dalim dhe të ballafaqohemi dhe të mushim menën që asnjë Kurbin as mos të dalim votim. Kjo është shumë kryesore. Votime mund të ketë, zgjedhje nuk ka. Kuptoje mirë. Ne nuk do shkojmë drejt konflikteve. Në shumë kryesore dhe themi gjithë banorëve, prandaj kërkojmë të na mbështesin. Për arsye sepse jemi në rrugën e drejtë të Zotit për të mbrojtë të drejtën e ligjit, për të mbrojtë të drejtën ligjore të kushtetutës dhe të presidentit të Shqipërisë. Kryesia degës së Partisë Demokratike në Kurbin ka vendosur që nga data 27 qershor 2019 deri me datën 2 korrik të organizohen protesta për bllokimin e zgjedhjeve të 30 qershorit që sipas demokratëve janë antiligjore.